Për mërgimtar të ki fjallën, a? Tre mjalta bëjnë 60 euro, mjafton me na thonë që jenë mërgimtar, 50 euro. Po kur të vinë lokal, ju dhojmë edhe diçka dhurat, dalin edhe më të knast. Na për veti e kem Bronhistopin, i cili është numër 1 për mushkni, për gripra, dyqani i vetëm Kosovë, i cili është me mjalt të pastër. Me dhjamguse, Bronhistop, me farzes, livadh, gështej, e malit, Shënjestër.net. Me bletari merrna prafërsisht gati që 2 dekada. Kem fillu me 3 sanak blet, edhe tash kem gati 500 shoqëri bletësh. Na pe tjerëve dallojmë në cilësi. Çka kem të veçantë? E veçantë është se është Dogoja dyqani i vetëm Kosovë, i cili është me mjalt të pastër. Mjalta më e mira për këtë sezon. Na për veti e kem Bronhistopin, i cili është numër 1 për mushkni, për gripra. Çka ka efekt shumë të mirë, jep efekt shumë të mirë edhe të dohën pirsit. Bën rigjenerimin, ndihmon në rigjenerimin e mushknive. Qa kem edhe diçka interesant? Mjaltën me dhjamguse, Herbalife. Fokusoje, kamerman, e qëtë mjaltën Herbalife e keni në çdo barnatore. Nuk keni nevojë për këto me ardhë në lokal, veç e lyp në barnatore, i thu mjalt Herbalajnit. Është, edhe pse është e kombinume, që kjo na bën të veçantë për tjerëve, është e kombinume me mjalt pastër 100%. Kombinimin e mjaltave e kem fillu prej kërkesës klientave. Kombinimet zakonisht i marrim në mjekësinë kineze, sepse janë të njohur për mjekësinë alternative dhe në varësisht çka kërkojnë klientat. Çka na bën neve të veçantë, se shumë shpesh po më pyesni, e veçantë e jona është se edhe në mjaltat e kombinume përdorim mjalt pastër, pa glukoz. Bletojmë në disa rajone, rajonin e Malësisë Karadakut e kem tubimin e bletëve për dimrim, rajonin e Sharrit e kem pikën e dytë tubimit të bletëve për dimrim, ndërsa gjatë pranverës bletët i shpërndajmë në përvise të ndryshme, duke përfshi Rrafshin e Dukagjinit, Malësinë e Mitrovicës, e kështu me radhë. Për mërgimtar të ki fjallën, a? Tre mjalta bëjnë 60 euro, mjafton me na thonë që jenë mërgimtar, 50 euro. Po kur të vinë lokal, ju dhojmë edhe diçka dhurat, dalin edhe më të knast. Ku më në menaxhet të shkolla Elena Gjika në Prishtinë, ose numrin e telefonit këtë, Viber, WhatsApp, Telegram, ku të doni për këte në opcioneve, porosia ju vjen shpe. Kur s'ka kohë me ardhë lokal, dhe në derë shtëpisë ja qojmë, veç 2 euro paguan. Shënjestër.net.